Në këtë video do shohim si të thjeshtojmë në formë më të thjesht një numër në rëjnë katrore. Sigurisht, rasim më i thjesht është kërë brënda rëjnës katrore kemi një numër që është katrore plot. Nëse do kishim rëjnë e 16-ës, atër dim që 4 e 4 jep 16, pra rezultati do jetë 4. Por po të marim një numër pak më të madhë, si për shëmull 324, që është gjithashtu një katrore plot, atër nuk mund të mbaj mënd për rezultatin dhe ajo që mund të bëjmë për të na lehtësuar punën është zbërthimi i numrit në faktor. Nëse keni parë videon time për marifetet e plotpjestimit, të cili mund të hapni dhe karta në cepin djathës lartë, atër mund të themi që 324 plot me 4-ën, pasi numër që formohet nga 2 shifra dhe fundit, 24, plot me 4 Bëjmë pjestimin dhe kemi 324 pjestim për 4 e bërë bardë me 81. 4 dhe 81 janë të 2 katror të plot, kështu që ndajmë rënjën e 324-ës në rënjën e 4 her 8 dhe Nga vetit e rënjëve, këto mundi veqojmë në rënjën e 4-ës her rënjën e 81. dhe njëshit. Rënjën e 4-ës është 2 her rënjën e 81 dhe që është 9, nda rezultati final do ishte 18. Por si doja bënim ato numra që nuk janë katror të plot? Shojmë rasin e rënjës katrorët e 27-ës. Ne direkt mund në shkojmë mëndja si 27-a shkryet si prodhimi nëntës me treshi, ku nënta është katrori plot, dërsa treshi është numër i thjesht. I vetë qojmë dhe dukishim rënje nëntës her rënje treshit, kështu që do na i jepte 3 her rënje treshit, dhe ky është rezultati më i thjeshtuar. Shojmë i tjetër rast. Me së do ishte e bërabart rënja katrore e 72-shit, Nëse nuk na shkon direkt mendja se si mund ta ndajmë këtë numër, atëherë provojmë të bëjmë zbërthimin në faktor të thjesht, derisa ta shfaqet një katror i plot. 72-shi mund të ndahet në 2 herë 36 dhe për fat, katror i plot na doli direkt, pasi 36-a mund të shkruhet si 6 herë 6. Kështu që kemi rrënjë 36-së 2, veçojmë rrënjën dhe mbetemi me 6 herë rrënjë 2-shit. Numëri bërnda rënjës nuk mund thjeshtohet më, nda i kjo është rezultati final. E mira dhe ishte të fiksoni disa katror të plot, të pak të në 10 apo 15 të parët, si që është 4, që është 4 i 2, 9 i 3, 16 i 4, 25 i 5, 36 i 6, 29 i 7, 64 i 8, se këshume rath. Por, tani dhe i tregoj dhe një mënyr tjetër të thjeshtë për të thjeshtuar rënjët katrore nëse nuk mba një mënd ase dhe një katror të plotë. Marim dhe njerë rasin 72-shit me që ja rezultatin dhe e jo që duhet të bëjmë është zbërthimi i numrit në faktor të thjesht. Nëse doni të mësoni më shumë për këtë, shini videon tjetër timen në kartën e cepit lartë djathas. Vëmre që numri është qift, ndaj mund të plëpestohet nga numri më i vogli thjesht që është dyshi. Pra kemi 2 dhe 72 për 2, 36. E harrojnë faktin që 36 është 4 ori plot, da i vazhdojmë zbërthimin. 36 është gjithashtu qift, kështu që plot pjeshtohet me 2 dhe kemi 2 dhe 18, që është 36 pjeshtim për 2. 18 së rishë numër qift, da i ndajmë në 2 dhe 9. Edhe kjo e fundit është 4 ori plot, por leta qëmë zbërthimin dhe rinë në fund. 9 nuk është qift, da i nuk plot pjeshtohet me 2, kështu që e provojmë me numën e radhës të thjeshtë që është 3 dhe me këtë kemi 3 her 3. Dhe da një zbërthimi mbaroj, pasi 3 është numër i thjesht dhe nuk ka ku të shkoj më dhe gzimi. Ta një vjen pjesa e bukur. Me që kemi të bëjmë me rënjë katrore, pra rënjë me bazë 2, atër formojmë qifte në numër është të thjeshtë të njëjtë. Në rasin ton kemi 2 dysha dhe 2 tresha, dhe në mbetet vetëm një dysh. Për gjdo të qift, nga një numër jashtë rënjës katrore, dhe do kishim 2 3 dërsa numra që ngellim vetëm i lëmë brënda rënjët së pra her rënjët dyshit. 2 x 3 në jebë 6, dhe mund të themi se rënjët 7 x 2 e thjeshtuar plotësisht është e barë me 6 rënjët dyshit, si që në doli dhe mërë para. Bëjmë dhe një shumë tjetër me këtë mënyrë. 96 është numër qift, dhe i plotëpjestojt me dyshin dhe kemi 2 x Kjo e fundit së rishë qift, kështu që mund të ndajmë në 2 x 24. Kemi prap numër qift dhe nëzjerim 2 x 12, 12 a 2 x 6 dhe 6 x 2 x 3. Tani nuk kemi ku të shkojmë më dhe i bëjmë qift e nëmër është njëjtë. Kemi 2 qift e 2 x 6 dhe nëmbetën veç nëmër 2 dhe 3. Përse cilin qift nëzjerim nga një numër jashtë rënjës, pra 2 x 2 dhe bërë në rënjës fusim nëmërat e mbetur tek pra 2 x 3. Kryen veprimet dhe kemi rezultatin final 4 rënje gjashtës. Tani provoni ju të zgjidhni me qëfar mënyre të ndoni shëmbujt në ekran dhe më thoni në komente nëse haseni me vështirësi. Bashk dhe gjojemi dhe e radhës.